Përshëndetje. Si jeni juve? Unë sot do bëjmë make-upin e Gjensile Mirtezait. Edhe do vazhdojmë me këtë pudrën këtu si fillim, foundation, Makeup Forever. Pastaj po jo shpjegoj me radhë. Do vazhdojmë me concealerin, pastaj me Synthetix powder nga Luxy Powder, Million Powerline. Pase do vazhdojmë me këtë konturin këtu nga Romantic Beauty. Do vendos këto që pikët këtu. Këto, cilët janë pak më të shkurtër. Me këtë ngjitsin nga Duo. Dhe blushin Melts. Kemi edhe këtë highlighterin këtu, Iconic London, që tregova herën që kaloi. Pastaj do përdor paletat Anastasias Jack Aina dhe Prism. Kështu vazhdojmë me rimelin nga Dolce & Gabbana, pastaj buzëkuqin nga Romantic Beauty dhe lapsin në Flormarit dhe të vetllave Melts, fluori vetllave. Është edhe lapsi i zi i syve nga Brooklyn. Vazhdojmë. Unë mundohet të gjeje vendin e përcosë, për nuk e gjej dot, ka shumë rrëmuja. Dhe kështu që do vazhdoj me kremin e fytyrës. Herën e parë më ra kamera dhe këshiva. Të kuroj mas ma hedhe këtë herë. Kjo është vendi jashtëm. Të lymë dhe sytë sa duhen. Të një do vazhde me concealerin. Ta vendosë por syve dhe si për kapakut. Dhe këtuja. Në vëllem të pjeset. Po vendos concealer të errët, sepse edhe Gjensila ashtu e ka bërë. Ka vendosur concealer kështu, krem pudër bardhë dhe concealer të errët. Tani vazhdojmë. Okej. Po vendos pa hedhë era. Do vazhdoj me syt, edhe do marrë këtë ngjyrën këto, Supreme. Marrë fuqën, edhe do të sfumoj. Të sfumoj gjithë. Edhe të sfumoj dhe këmë pak këtu. Do të rrugëllojmë, se kam gjithu shumë lartë. Okej, ja. Duket më në kështë. Make-upin e saj duhet të regoj në fund. Produktet që përdora i të regova në fillim të videos. Kështu e bëjon atë pjesën e fshirjes me sponge. Të e dhe sfumoj dhe pak që të vej në një kërësi. Okay.
Tani do vazhdojmë me të verdhën nga paleta tjetër, Prizm, që është sefere. Kjo këto. Do marrim një furçë, këtë furçën këtu. Edhe do shkrit të do të njështë sa më shumë që të dalë pigmenti duhur. Parë se të dile këtu në kamë, bëra një provë të vogël të pigmentit saj, edhe donë të me të njështë, se ndryshe nuk e nxjerr pigmentin. Të provoj një nga ana tjetër. Ja dhe syt i përfundova. Ne do vazhdojmë me pjesën tjetër. Tani do vazhdojmë me bronzerin. Do marr një ngjyrë pak sa të errët. Këta këtu. Marr këtë paletën e prizmit. Që ta shoh. Do jep pak kontur këtu. Gjensila kishe dhën vetëm blush, të këmollëzat, highlighter kishe dhën vetëm të kunda, edhe unë ashtu ta bëj. Të tanzi se shtu duhet. Flokët i ka bjonda jo, ose bejdo flokët bjonda se i kam kështu. Tani vazhde me blush, të ta leqet të ja pak në zhyrë. Denver, si mole kuqe më duket. Wow, që kam bërë fix mole kuqe. Tani dhe marrë këta setting powder. Jo, rova, të të heshtë qesën të lartë. Më në fundë. Zorë, sa duhet. Tani po. Dale 5 minuta të tahet. Se janë bërë si molle kuqe.
está a ver com o arte. Temos duas com uma cuxa. Aí hoje a cuxa é pior que essa rambonta. Tem calupa. Tivemos que tossir. Ainda vais dar uma highlighter da Kunda. Pure super highlighter. Tadam! This is good. Se kamë nëzishë ajo së kështë edhe në highlighter. Do shtë nuk duket në kamer. Nisa. Atër. Me këto përfundova. Tre ndo vazhdemi që pikët. Të ngrem pak lartë. Që të kemë mundësi pasaj të vendos. Edhe që pikët falso. Make-upin unë përfundova që të gjithë, si të shikoni kam vënë që pikët, buzët i kam bërë si ajo, vetullat zezës që kishte. Kurse tonin e verdhë, nuk e kam bërë njësoj se nuk pojëm njip të pigmenta dhe i vura një me dzitë dhe lartë. Atëherë, ne dëshqemi në video në radhës, mos harroni më bëni like, subscribe dhe follow në Instagram. Ju dua shumë gjithë. Mua!